Angel u shpreh lënduar nga ofendimet e mamas së saj, Benjada i përgjigjet për herë të parë. Modelja e njohur Benjada Nishani mëngjesin e sotëm ka qenë e ftuar në një emision ku ka folur në lidhje me marrëdhëniet e saj me Angel Shkiron. Dy vajzat e ekranit kanë qenë pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, ku dukë se krijuan një miqësi tepër të bukur, por me të mbaruar ky reality show, ato nuk u panë më bashkë. Lidhur me këtë, Benjada Rëfeus është përpjekur disa herë që të ketë kontakte me prezantuesen, por shtoi se nuk ka marrë një përgjigje. Motej, ish banori e shtëpisë së famshme, tha se mund të ketë bërë gabime, por kur është pyetur për Angel në për intervista, ajo është treguar mjaft e kujdesshme me fjalët. Nuk mund të përfshi persona të tjerë. E kam kërkuar dhe i kam dërguar mesazh. Jam kujdesur gjithmonë në intervista që me fjalët që flas të mos lëndoj asnjë njerëz. E bukura është që personat jo të flasin për të tjerët për mua, por me mua. Mund të kem bërë gabime, por kur më kam pyetur për Angel, kam qenë shumë e kujdesme sepse gjërat duhet i zgjidhim bashkë, jo në për studio. Nuk e kam uruar se kam parë që kishte një ftohje nga ana tjetër. Sot do t'i çoj një mesazh se është munduar të flas në për kanale të ndryshme, por tasho do të jem e para që do i përqafoj e do të flas. Nuk kam asnjë lloj ngarkese negative për të, është shprehur Benjada. Ndërkohë kujtojmë që gjatë një live-i Angel tha më herët se ishte lënduar shumë nga ofendimet e mamas së Benjadës në për komentet dhe rrjetet sociale.